si më thënë, çfarë do të ndodhë ditën e gjykimit. Mirë, është një ajet që thotë innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Ata mendojnë se është larg. Se është larg. Mm-hmm. Mirë, po realisht dita e Kiametit është afër tyre dhe ata mendojnë se atë dënim të largët kurse ne e shohim afër. Pra mendojnë që është larg. Pra shumë, mm-hmm. do të thonë njerëzit përballë faktit në radhë par, ne duhet dim, do të thonë se kjo botë është e krijuar prej Zotit, është nën kujdesin e Tij, e si pasoj, përderisa është diçka e krijuar, ka një fillim dhe ka një mbarim. Zoti absoluti është pa fillim dhe është pa mbarim. Është i parë. Dhe çdo krijim i Tij ka një fillim dhe ka një fillim. Ka një mbarim. Dhe kjo botë, dhe kjo univers normalisht që e ka një moment të fundit. Dhe kjo tashmë shkencërisht është diçka e padiskutueshme, sepse madje edhe me llogari mundon të llogarisin fuqinë e diellit, sa mund të shkojë hidrogjeni që digjet brenda diellit, mundon të bën disa llogari që thon se deri kur mund shkojë etj. Mirpo realisht Zoti thotë, do të thonë Kur'an, siç e pam këtu, do të thonë tek ajeti i surës Al-Ma'arij, njerëzit mendojnë se është larg. Pra njerëzit mendojnë se Kiameti është diçka e largët me kuptimin që s'ka për të ndodhur, ose me kuptimin që ajt se kemi kohë. Faktikisht thotë është afër tyre. Është afër. Pse Zoti thotë Kiameti është afër? Dhe ky ajet kuranor për shkak ka zbritur para 1400 vitesh. Zoti thotë është afër, domethënë duhet të kishte ndodhur më kohë. Duhet të kishte ndodhur në perceptimin tonë, në jo, le ta marrim bukfalisht, domethënë le ta marrim kështu, domethënë tekstin sipërfaqësisht. Si sipërfaqësisht. Zoti thotë se është shumë afër faktikisht, po pse thotë Zoti disa herë në Kur'an? Është për shembull në një moment Zoti thotë është më afër se sa hapet mbyll syt për Kiametin. Për çfarë bëhet fjalë? Faktikisht Kiameti është dy llojesh. Ora, shkatrimi i madh ose fundi i botës është dy llojes. Fundi i botës që nuk kupton fundin e gjithçkaje dhe fundin e botës për njeriu. Pra që është mbarimi i jetës së tij, që sigurisht është shumë afër. Kështu që Kiameti është dy llojesh, Kiameti i vogël, fundi i botës për çdo njeri, sepse ti në momentin që vdes, për ty ka mbaruar gjithçka. Nuk do të ketë më diell, nuk do të ketë më hën, nuk do të ketë më gjezë mbrëmje njerëz, nuk do të ketë baba, nuk do të ketë asgjë. Për ty ky është fundi i botës. Pra kush vdes ka filluar Kiameti për të. Thuhet pra në një nga shprehjet e mrekullueshme që përmenden në Islam. Kështu që Zoti thotë është afër, sepse jeta e botës tjetër për njeriu fillon në momentin e vdekjes së tij.